Je krenar? Po, familjar, kush se ka? Mami apo babi, kush? E që të mushu, Robert, dhe ta, e zot, ça lloj robi je mër plak, ça lloj qenie njerëzore është ky zotni më. Ty, të bolin, se ky ka, ky dhe ka probleme me veten, se s'ka mundësia, kupton, është bol i shkreti, edhe ose kanë përdhunu, ose kanë rraf kur ishte i vogël, ose kanë përdhunu dhe kanë, i kanë bë një traumë, i kanë bë një gjë. Që se ta bëj tjetër, të bëj burrin 2 metra burrë vlla, 200 kg, të bësh një kurvë e vogël, nuk kam pa një herë se si mund të transformohet njeriu, në vend t'japi mbështetje një djali të vogël një herë, që sa asnjë nuk e di se ç'a ndodh me ndonjë familje, askush nuk e di se ç'a ndodh midis një bashorti dhe një gruaje, pa që ndihet për herë që në çdo divorc, për herë fëmia vuan o rrot kari, o karuc. Fëmia vuan, edhe Mali pavarësisht se është bë palestër, është 24 vjeç unë, është për herë fëmijë, është një fëmijë që ka pas nevojë për i babë dhe se ka pas afër. Edhe në vend që t'i japësh suport, t'i japësh mbështetje si burr që je, që po i ke 2 gram loqe në ta, duhet të kishe bë burrin, vllaznin, shoqnin, figurën natyrore për Malin. Jo të boshe pidhropsh komplet me vjel. Ta thot vlla jot.